Disa komponime inorganike mund të tregojnë gjithashtu izomeri cis-trans. Për shembul, ionit e platinit 2 formojnë dy loje planar ose në rafsh të komponimeve komplekse me dy anionit të klorit dhe dy molekula të amoniakut. Njëra nga ato me dy ligande identike në të njëjtën anë të ionit të platinit është cis-izomer, kurse tjetra me ligande në anë të kundërta është trans-izomer. Interesant është se cis-izomeri tregon veti antitumor, prandaj përdore në terapinë e kancerit, kurse trans-izomeri është biologikisht jo aktiv.